Zgjidh rubinetin që ujë do të rrjedhë më shpejt. Përgjigja juaj tregon se sa inteligjent jeni. Nëse keni zgjedhur rubinetin 1, inteligjenca juaj mund të jetë mbi mesataren, edhe pse nuk mund të jeni personi më i zgjuar në botë. Ju jeni në gjendje të gjeni zgjidhje origjinale dhe jo konvencionale, por keni frikë të shpërndani me të tjerët. Përpiquni të ndani me të tjerët, nëse e bëni, ju mund të shihni se ideja juaj lulëzon. Nëse keni zgjedhur rubinetin numër 2, ju nuk mund të jeni personi më i zgjuar, por aftësitë tuaja për të përdorur inteligjencën e të tjerëve, së bashku me zotrimin tuaj të shkëlqyer të mjedisit rreth jush, mund t'ju ndihmojnë të anashkaloni pengesat dhe t'i bëni gjërat. Ju keni tendencë për të dalë me zgjidhje të drejtpërdrejta dhe më të thjeshta në vend që të zgjidhni problemin nga një perspektivë tjetër. Nëse keni zgjedhur rubinetin numër 3, nëse mund t'i jepni idetë tuaja tek njerëzit përreth, ata do t'ju kuptojnë më mirë. Pra, duke ju ndihmuar të arrini qëllimin tuaj, ndonjëherë ju keni tendencë të mendoni shumë dhe harroni se zgjidhja më e mirë është në fakt e thjeshtë. Nëse keni zgjedhur rubinetin numër 4, ju jeni pothuajse një gjeni. Duhet të punoni në projekte të vlefshme ku mund të përdorni mirë inteligjencën tuaj. Ju vetëm duhet të ktheheni te njerëzit dhe burimet e dhura dhe mund të arrini diçka të shkëlqyeshme.